Vllaznia U-17 e drejtuar nga trajneri Gilman Lika vazhdon të kryesoj kampionatin kombëtar të Superligës së kësaj grup moshe. 17 vjeçarët Shkodran pritën në Shkodër bashkëmoshatarët e tyre të Laçit. Ndeshje kjo është zhvilluar në stadiumin Reshit Rusi, me dy gola të shënuar nga një për secilën pjesë me autor Gjensil Kaplanen, Arkel Likajn, përkatësisht në minutat 43 dhe 78, ku që blu dalën fitues së kësaj ndeshje me rezultatin 2-0. Fitore kjo që me 24 pikët e grumbulluara, bën që Vllaznia U-17 të vijoj kryesimin e kampionatit me pikë të barabarta me Teutën, që ndjek në vendin e dytë, por ka një gol averazh më të dobët se sa kuqe blut. Me fitore mbylli këtë javë në futbolle dhe djelmnia Shkodrane, kurse në kampionatin kombëtar të kategorisë së parë 17 vjeçarët, të drejtuar nga trajneri Arbër Shytani, ishin mysafir në Durrës, duke ndeshur me ekipin AK Shqiponia. Një ndeshje kjo për llogaritë e javës së 20 të dominuar tërsisht nga ana e skuadrës Shkodrane, për të cilën flet vetë rezultati thell 0-6 në favor të djelmnisë Shkodrane. Spikatin më të madhe në këtë ndeshje ka pasur Ermal Doçaj, i cili tundi plot 3 herë rjetën e portierit vendas, Kruçi. Ndërkohë që tre golet e tjerë kuqe blu mbajtën autorsinë e Çezmës, Dibrës dhe Velajt. Ndërkohë për Superligën e moshave U-19, Vllaznia ka mbyllur në barazim 3-3 përballjen me Skënderbeun e Korçës. Për kuqe blu të drejtuar nga Edmond Doçi, golet janë shënuar nga Klajdi Halili, Omer Repaj dhe William Sungu. Një ndeshje kjo e cila ka pasur shumë kontestime nga kampi kuqe blu për vendimet e gjyqtarëve të ndeshjes, sidomos për shtesën e lojës, e cila ishte shumë më tepër se sa koha e akurduar. Me këtë barazim, të dyja skuadrat qëndrojnë në pozitat e mëparshme të klasifikimit, Vllaznia 6 me 13 pikë dhe Skënderbeu 7 me 12 pikë. Ndërkohë tabelën e klasifikimit për Superligën e moshave, U-19 e kryeson Apollonia e Fierit me 22 pikë.